Kryetaria e re e parlamentit e vendosur për të disiplinuar të zgjedhurit nuk priti që në sallë të ishin të gjithë deputetët, por fiks në orën 17:00 nisi seancën plenare, që shënoi dhe çeljen e sesionit të ri parlamentar. Por kjo ngjalli indignatën e opozitës. Gazmend Bardhi i kujtoi se vonesa ishte për arsye objektive, takime me banorët e Fushkrujës që protestojnë prej disa ditësh për rrugën Thuman Kashar. Ai kërkoi zëvendës kryeministres të dëgjojë dhe ajo si opozita ankesat e tyre. Ne hym në sallën seanca plenare 3 minuta me vonesë. Por pavarësisht kësaj, të dy palët kërkuan nga njëra tjetra që ky sesion të jetë stina e bashkëpunimit parlamentar, edhe pse çështjet për të cilat ata kërkuan që të gjendej vullneti i mirë ishin të ndryshme. Opozita të marë vëndin dhe përgjegjësitë e saj në këto komisione të posaçme. Në këtë sesion uroj që kartonat si deputet t'i ngren duke nisur nga nevoja për t'i dhënë zgjidhje mungesës garancive për zgjedhjet lira dhe ndershme. Kreu i ri i grupit parlamentar socialist Niko Peleshi lajmëroi se majoranca ka në projektet e saj më të afërta që do të bëhen publike shumë shpejt një nismë që synon transparencën. Këtë hap duhet ta hedhim me guxim në këtë sesion parlamentar. Rasti fundit i eksportit të mbetjeve të dyshuara si mbetje të rrezikshme është një ilustrim i mirë për këtë kulturë politike që duhet ta lëm pas. Nxjerrja e konkluzioneve, shpallja e fajtorëve, pa pritur të thonë fjalën e tyre institucionet, është rast tipik i politikës pa fakte, por me aludime spekulative. Seanca tjetër plenare ku pritet nis debati vërtet kuvendor është ajo e datës 12 shtator, ku si çështje e parë është ajo e zbatimit të vendimit të gjykatës kushtetuese për të çuar për gjykim mocionin për mandatin e deputetes Olta Xhaçka. 2024 kam urdhëruar